Verju e Republikës asesinuk po arrin të gjej qetësi. Bandat kriminale serbe po vazhdojnë sulmet me shok bomba e ditëve të fundit edhe me granata dore. Një sulmi tillë me granat dore ka ndodhur një nat më parë në oborrin e ndërtesës e komunës së Mitrovicës së Verjut. Kjo objekt është sulmuar brëmë një të shkurthyese që dyshohet të jetë granat dore nga personat tash për tash të panjohur. Grupet kriminale serbe që veprojnë në veri të Kosovës vazhdojnë ta mbajnë të tensionuar situatën në këtë pjesë të vendit. Policia ka konfirmuar këtë sulm nga i cili janë dëmtuar automjete në afërsi. Sot aty ku është komuna Verjut, vreshin një numër më i madh i policëve. Edhe për gjatë rrugës që të shpije në këtë komunë në lagjën e Bushnjakëve prezent ishin pjestarë të njësisë speciale. Për këtë sulm dhe sulmet e tjera, Kryeministri i Republikës Albin Kurti ka bërë thirrje Serbisë që t'i ndalë nxitjet për dhunë para se të humbet ndonjë jetë. Mbrëm ndërtesa komunës së Mitrovicës së Verjut është sulmuar nga dy granata dore, duke shkaktuar dëme në veturat e afërta. Fatmirësisht asnjë person nuk u lëndua, por mund të kishte ndodhur lehtësisht. I bëj thirrje Serbisë që menjëherë të ndërpres nxitjet për dhunë para se të humbasin jetët, ka shkruar Kurti në Twitter. Në reagimin e Ministrisë së Brendshme thuhet se sulmet e vazhdueshme terroriste ndaj institucioneve të Kosovës duhet të përballen me reagime të ashpra nga të gjithë. Sipas MPB-s, këto janë tentativa të një pasnjëshme të Serbisë për të eskaluar situatën në veri të vendit. Për sulmin me granat nuk deshti të prononcohet kryetari kësaj komune Erden Atiq, por në një reagim në Facebook, Atiq ka thënë se sulmi i mbrëmshëm me granat dore M75 në objektin e komunës është sulmi organizuar terrorist. Ai ka thënë se këto akte kriminale terroriste që tentojnë të ngjallin frikë nuk do t'ja dalin. Ndërkohë situata e qetë është paraqitur të jetë në tri komunat veriore, në Leposavić, Zveçane, Zubin Potok. Protestuesit po vazhdojnë të qëndrojnë para objekteve komunale, ndonë se numri tyre ishte i vogël. Megjithatë, gjatë mesditës qytetarë serb u mblodhën në Mitrovicën e Verjut dhe Graçanic, ku u paraqet një dokument i quajtur Deklarat e Vidovdanit. Kryetari i komunës së Shtërpcës Dalibor Jeftić ka lexuar këtë deklaratë të miratuar sipas tij nga serbët nga Kosova, e cila kërkon formimin e bashkisë së komunave me shumicë serbe. Në deklaratë thuhet se komuniteti serb në Kosovë është i ekspozuar ndaj dhunës. Si shembull i kësaj përmendet mes tjerash arrestimin disa qytetarëve të cilët Kosova i akuzon për shkelje të rendit kushtetues, sulme ndaj misionit të NATO-s, policisë dhe gazetarëve. Në të ashtu quajturën deklarate e Vidovdanit, thuhet po ashtu se nëse Prishtina vazhdon me aktivitete dhe arrestimet e saja, serbët në Kosovë do të detyrohen të përgjigjen të gjithatyre që u dëshirojnë të keqen e që ndrojnë luftën në vend të paqes.